Zonja dhe zotrin, jemi bashkë në hapësirën e intervistës, ku do të flasim për zgjedhjet e pjesëshme vendore të cilat do të mbahen ditën e nesërme. Sot është heshtje elektorale, ndërkohë nesër në orët e para të mëngjesit, qytetarët do kenë mundësi nga bashkitë e Durrësit, Shkodrës, Lushnjës, Dibrës, Vorës dhe Rogozhinës të jenë pranë qendrave të votimit për të zgjedhur dhe për të votuar kështu kandidatin e tyre të preferuar. Por ajo çfarë në fakt është më e rëndësishme është garantimi një procesi zgjedhor të qetë, të sigurt, të fshehtë, por edhe transparent. Lidhur me këtë proces që do ndodhi nesër, jo pak i rëndësishëm, do kem të ftuar në studio zonjën Gerta Meta, eksperte çështjeve zgjedhore. Përshëndetje. Faleminderit ju për ftesën. Kënaqësi. Atëherë, materiali zgjedhor tashmë është shpërndar në përqendrat e posaçme të votimit. Nesër pra pritet kështu të nisë kjo procedurë, e cila do të jetë me rëndësinë e saj absolutisht. Por si do të jetë 6 marsi nesër në secilën nga këto bashki, si parashikohet të nisë? Unë ju falenderoj shumë, natyrisht që këto kurioziteti për zgjedhjet e 6 marsit është një lloj të veçantë si asnjëherë tjetër për sa i përket mënyrës se si erdhën këto zgjedhje, me mënyrën se si u dekretua data e zgjedhjeve. Pasi ne kemi thënë, meqense në eksperiencën tonë si monitorues vendas, mund ta themi këtë gjë nga eksperienca që kemi, që këto ishin një zgjedhje që erdhën mbas një relaksi, mbas një lloj qetësie institucionale dhe nuk priteshin që të ishin këto zgjedhje të menjëhershme, meqense janë zgjedhje shumë të vonuara, ne e dim që i përkasin zgjedhjeve të 2019-s, dhe janë zgjedhje që po përsëriten për arsye nga më të ndryshme, ato. Do të thënë zgjedhje që prekin ligjin e dekriminalizimit dhe zgjedhje për shkaqe natyrore. Ajo që vlen të përmendet është që tashmë është fakt, zgjedhjet do të zhvillohen nesër, i gjithë institucioni që menaxhon dhe administron procesin zgjedhor, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, është në kryet për ta mirë administruar dhe për ta përballuar sfidën që si do të jetë betejë për këto 6 bashki të shpallura për ditën e nesërme, dhe natyrisht që ajo që vlen të përmendet është që ashtu siç erdhën surprizë dekretimi i datës së zgjedhjeve, ashtu ishte edhe mënyra se si do zhvilloheshte, në ndryshim nga herët e tjera, afatet e realizimit të këtyre zgjedhjeve ishin shumë herë më ndryshe, sepse ishin afate jo si që ka ligji në tërsinë e vetë, por ishin afate të cilat kanë ndikuar tek njëra tjetra për të prekur të gjitha afatet kohore, për të realizuar një proces zgjedhor, ashtu si kundër juve të cekë transparent dhe shumë demokratik. Fushata zgjedhore e këtyre zgjedhjeve nuk ka qënë 30 ditore, ashtu si kundër është në kodin zgjedhor, apo në ligj, është një fushatë e cila ka filluar në 8 mat shkurt dhe dje ka mbaruar, domethënë në datën. Ka qenë e mjaftueshme në mendimin tuaj? Shiko, domethënë zgjedhjet gjithmonë janë në funksion të qytetarëve dhe votuesve. Dhe natyrisht që ajo që vlen të përmendet është që në Shqipëri akoma kemi një lloj mekanizmi që realisht nuk mendohet për qytetarët ose për t'i dhënë kohë qytetarëve që ata të mendojnë, të reflektojnë edhe të bëjnë zgjedhjen e tyre në mënyrën më të thjeshtë të mundshme edhe më relaksuese pa u intimiduar nga presioni i politikës që jepet sidomos gjatë fushatës zgjedhore. Ju e kuptoni që 30 ditë ndoshta nuk janë mjaftueshme dhe ne për herë kemi vënë re që partitë politike nuk e respektojnë këtë afat, por e fillojnë më shpejt, duke bërë ato lëvizjet e para, përgatitjet e para dhe duke e kamufluar le të themi prekjen në fushatën zgjedhore 30 ditore dhe ajo është shumë herë më e shpejt. Kështu që kjo fushata ishte shumë e cunguar, shumë pak ditore, domethënë le të themi 20 ditë, ndoshta nga 18 shkurti deri në 4 mars. Kështu që u vu re që realisht pati një lloj presioni tek subjektet garuese. Ishte një lloj tensioni që besoj nuk i ka shërbyer qytetarëve, sepse realisht edhe këto zgjedhje për vetë natyrën e tyre, meqense mandati i këtyre kryetarëve të bashkive nuk është një mandat i plot, është një mandat një vjeçar. Dhe ndoshta edhe partitë garuese kanë pas pak të vështirë për ta menduar edhe për të sjell kandidat realisht potencial që kanë marrë një nisëm dhe një vendimarrje të shpejtë, sepse jo, do të thënë ne të gjithë e shikojmë që një mandat një vjeçar duhet ta mendosh mirë, sepse do dalësh përpara njerëzve dhe do premtosh, dhe do t'ju thuash 2-3 gjëra konkrete që çfarë mund të bëhet realisht për një vit, duke menduar që kemi një këshill bashkiak i cili është i formuar nga zgjedhjet e 2019-s. Kështu që ka pasur, si thua, një lloj vështirësie në mënyrën se si ata e kanë përcjell debatin dhe dialogun me qytetarët, por vlen të përmendet që vazhdimisht ne themi që
Janë zgjedhje lokale, janë zgjedhje që kryetari bashkisë ka një marrëdhënie shumë të afërt me qytetarët dhe votuesit e vet të komunitetit. Po. Dhe kjo duhet të ndodhë realisht në zgjedhje lokale, por që nuk e pam, sepse nuk të lën kryetarët e partive, nuk të lën eksponentët e partive politike, të cilët, me thënë të drejtën, ndonjëherë e te i kalojnë si thua funksionin e tyre brenda partisë tyre, sepse ju duket më tepër që ata janë televiziv, ju pëlqen të dalin më shumë në fotografi, duke spostuar kandidatin i cili është në rolin e tij thelbësor edhe kryesor. Ndërkohë që flasin më shumë krerët e partive politike, flasin deputetët edhe kur e prezantojnë kandidatin. Domethënë, minimumi që kandidati mund ta bëjë me shumë dëshirë dhe me shumë lehtësi është pjesa e komunikimit të drejtë për drejtë me qytetarët, me publikun, me audiencën, me komunitetin. Edhe këtë lloj hapësire, qoftë televizive apo qoftë edhe drejt për drejt të qytetarëve vet në komunitetet përkatëse, nuk ja lën pikërisht krerët, të cilët bëjnë një propagandë të ashpër me inatet e tyre politike. Çfarë tregon kjo në momentin që kandidatët, le të themi që ja japin atë prezencën supreme më përpara politikanit ose kryetarit të qeverisë? Tregon diçka qoftë edhe lidhur me këto zgjedhje? Shiko, këto ishin zgjedhje të cilat, si thua, në jargonin popullor, qytetarët e thonë shumë bukur që për inat të si me vjerë, shkoj e fle me mulli gjin. Këto ishin, do më thënë, ideja ishte që për inatet dhe për një konflikt të krijuar brënda opozitës shqiptare, dhe për ta treguar që ka një rivalitet të ashpër midis subjekteve dhe midis asaj çfarë ka ndodhur brënda Partisë Demokratike duke pasur dy grupime, Shtëpia e Lirisë, e cila është edhe koalicioni i vetëm në këto zgjedhje dhe kryesohet nga doktor Berisha, dhe pjesa tjetër Partia Demokratike që ka logon dhe që përfaqëson Partinë Demokratike në tërsinë e vet, përfaqësuar nga kryetari i saj siç është Lulzim Basha. Dhe kjo përplasje e madhe pati një lloj indikacioni dhe po ta shikosh edhe në si thua në fushatën edhe në fjalimet e tyre, si thua brenda duke edhe gjatë prezantimeve me kandidatët, është parë që ka një lloj konflikti shumë të ashpër për ta shprehur dhe për ta përcjellë tek qytetarët këtë lloj rivaliteti, që nuk ka propozime, nuk ka si thua premtime konkrete, por ka që mos votoni për atë, mos votoni për Bravën, mos votoni për, do të thënë, ka një lloj simbolike shumë të ashpër dhe aspak qytetare, le ta themi. Përsa i përket korotacionit që kanë zgjedhjet vendore, dhe më dhe zgjedhjet vendore kanë nevoj që qytetarët të dinë dhe të besojnë që ky kryetari i bashkisë i cili do të votohet nesër në 6 mars, në të gjitha këto bashki, çfarë njeriu është, si erdhi, si u propozua, duhet kishte një lloj transparence, çfarë karriere ka ai në komunitet, sa i njohin njerëzit, qytetarët, votuesit, gjë që nuk bëhet ky prezantim, po thjesht lihet në karizmën e fjalimeve të krerëve ose të liderëve të partive kryesore, siç është qoftë Partia Socialiste apo qoftë Partia Demokratike. Ndërkohë ndalemi tek procesi që do ndodh nesër, në çfarë ore do kenë mundësi qytetarët që të aplikojnë votën e tyre? Ju e dini që Kodi Zgjedhor ka një si thua ndihmes për ta lehtësuar pjesën se si do të votohet dhe ka varet nga periudha. Meqense ne jemi në periudhën e marsit edhe aprilit dhe deri në 15 maj që është ajo, është 7 me 7 orari i hapjes së qendrave të votimit dhe i mbylljes së qendrës votimit në orën e 7 mbasdite. Kështu që qytetarët kanë dhe një lloj lehtësie, meqense ishte pak e vonuar, por vlen për t'u falendëruar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i cili pati një komunikim të drejtë për drejtë me drejtorinë e gjendjes civile në lidhje me dokumentet që ata do të votojnë, se ju e dini që një pjesë e mirë e pasaportave apo e kartave të identitetit mund të jenë edhe jashtë afatit. Kështu që është krijuar kjo lloj lehtësie, drejtoria e gjendjes civile e ka mundësuar që të, domethënë, dhe ato karta apo ato dokumente të cilat e identifikimit qytetarëve, të cilat edhe janë jashtë afatit, mund t'i përdorin për të votuar nesër. Kështu që kjo është një mundësi e mirë. Ajo që vlen të përmendet është që qytetarët realisht duhet ta tregojnë atë përgjegjshmërinë atyre, ashtu si kundër e kanë treguar në çdo proces zgjedhor, që ata e marrin seriozisht gjën e tyre, paraqiten, kanë një lloj pjesëmarrje. Ndoshta mund të ketë skepticizëm në lidhje me mënyrën se si do të jetë përqindja dhe sa e lartë do të jetë përqindja e votuesve nesër, por kjo mbetet për tu parë realisht dhe nuk mundet që ne ta paraqyjojmë. Ne si aktorë të shoqërisë civile vazhdimisht kemi thënë që qytetarët duhet ta vlerësojnë rëndësinë e votës së tyre, është institucioni vetëm ku ata ndjehen të fuqishëm dhe është një mjet presioni, është një mjet demokratik ku ata tregojnë forcën e tyre përkundrejt gjithë
lojës dhe garës politike që bëjnë partitë politike si aktorët themelor dhe pjesëmarrës në procesin zgjedhor. Kështu që ajo që vlen të përmendet është që qytetarët duhet ta ushtrojnë këtë lloj përgjegjësie, të drejtën e tyre kushtetuese për të jo vetëm për të votuar, por edhe për ta njohur procesin më nga afër, duke marrë pjesë duke u drejtuar kutive të votimit. Pra në këto zgjedhje gjithashtu në vor do të ketë votim elektronik, pjesa tjetër do të jetë si tradicionalisht? Po, të falenderoj për këtë refresh që juve sillni si eksperiencë. Ashtu si kundër ne e lam në zgjedhjet e fundit të 25 prillit të 2021-shit, ju e patë që zona 40 në Tiranë kishte këtë lloj prioriteti, ishte një projekt pilot për të testuar mënyra se si do të bëhet numrimi dhe votimi elektronik. Kështu që kjo është një mundësi e dytë për të parë dhe përfundimisht partitë politike duhet janë shumë të maturuara në përgjegjshmërinë e tyre që meqense jemi edhe në kuadrin e diskutimit të një reforme zgjedhore e cila po diskutohet edhe ka një komision parlamentar të reformës zgjedhore. Është një moment shumë i mirë për të parë se si realisht sa i suksesshëm ishte zona 40 në Tiranë, për të parë që edhe Vora nesër si një nga bashkitë ku do të ketë zgjedhje nesër, si do të funksionojë dhe sa i kuptueshëm dhe sa i aksesueshëm do të jetë realisht për qytetarët dhe për votuesit, për të parë që aja vlen në Shqipëri. Përfundimisht, ne do të kemi numrim dhe votim elektronik, do më thënë nuk do tjetë vetëm rajonal, nuk do tjetë pilot, po do të ketë një situash implementim masiv në gjithë qëndrat e votimit. E shikoni pozitivisht nesër këtë aplikim elektronik në vorë që do realizohet pa pengesa? Po, ne do t'jemi aty, do të shkojmë të shikojmë nga afër, do të ndjekim situash bashkinë e vorës me qënë se ka këtë lloj specifike në ndryshim nga 5 bashkit e tjera. Kështu që letja lëm situash një dite të re, një dite me entuziazëm, një dite e cila pa tjetër duhet t'i lihet rrjedhjes normale dhe një qetësie normale, ku prioritet duhet t'jenë qytetarët, të cilët t'jenë të motivuar për t'ju drejtuar edhe për të bërë zgjedhjen e tyre. Në fakt, probleme ka paraqitur Shkodra sa i përket infrastrukturës zgjedhore, sa është punuar për t'i evituar këto problematika që mund vinë qoftë për kushteve atmosferike apo ambienteve ku do kryhet procesi? Është se Shkodra është një bashki ndërmë kryesore? Po, është një bashki e madhe, është një bashki që ka territore rurale të vështira, po, të vështira dhe natyrisht ne gjithishim dëshmitarë dhe ta ti diskutimit që u bëdhe në Komisionin Qëndror Gjedeve, pati një kërkes pilës nga ish-kryetarja e bashkisë të Shkodrës që të kishte një lëvizje ose të kishte një ndryshim të këtyre qëndrave votimit, por që u pare arsyeshme nga institucioni i Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve që mos pranoje kjo kërkes për faktin që nuk është një eksperiencë që ka ndodhur ndonjëherë në zgjedhje dhe ndoshta ata nuk donin që të ishin provokativ përsa i përket kësaj pjesës që në momentin e fundit, në ditën e fundit të ndryshoheshin qendrat e votimit, ndërkohë që vlen të përmendet ndoshta edhe si shqetësim, ju e dini që zgjedhjet lokale, jo vetëm, por dhe ato qendrore, kryetarët e bashkive e kanë një lloj përgjegjësie shumë të drejtë për drejtë që ja u ka dhënë ligji, që ata duhet i njoftojnë me shkrim zgjedhësit e tyre që ku e kanë qendrën edhe çfarë numri ka qendra dhe çfarë lokacioni ose në çfarë vendodhje është. Dhe edhe në këtë zgjedhje fatkesisht ne kemi parë që nuk ka qenë si thua është realizuar kjo në mënyrë masive. Nuk po themi në gjithë Shqipërinë, por të paktën në këto 6 bashki duhet ishin modeli ose si thua vetë bashkia duhet ta kishte si prioritet që ndoshta meqense edhe koha edhe mënyra se si po zhvillohen këto zgjedhje duhet ta kishte sjell si njërisi dhe si një realizim i drejtë për drejtë që është një përgjegjësi dhe një kompetencë bashkisë që ti informojnë qytetarët e vet dhe për, edhe për t'i sensibilizuar ata dhe për t'i kujtuar që nesër janë zgjedhjet në këtë datë, në këtë qendër votimi, juve jeni aktorët kryesorë dhe juve duhet t'jeni aty. Kështu që jo gjithmonë respektohen situash ligjet, ndoshta Shkodra për fat keq dhe për motin që neve nuk e ka ndihmuar Shkodrën, por ndoshta edhe zonat të tjera nga eksperienca e zgjedhjeve dhe proceseve zgjedhore të tjera, kemi parë që kjo do të jetë një vështirësi, por unë mendoj që qytetarët, kur duan, e gjejnë mënyrën për ta shprehur edhe për ta dhënë verdiktin edhe në kushte atmosferike të vështira. Ndërkohë, zonja Meta, besoj për ta përmbyllur, si shikoni këto standarde që do kenë këto zgjedhje? Do garantohet vota e gjithë tyre qytetarëve, pra që ju po ju bëni edhe thirrje që të votojnë të drejtën e tyre, pra të shprehin, do të garantohen, do ketë ndoshta vëzhgues ndërkombëtar, flasin për zgjedhjet e 25 prillit, ndoshta u lakuan shumë, si do jenë këto zgjedhje? Është shumë e drejtë që natyrisht zgjedhjet në vetvete, në natyrën e vet kanë dhe atë rëndësinë e vet për sa i përket
standardit të zgjedhjeve, ashtu si kundër neve thamë që këto zgjedhje, dhe jo vetëm këto zgjedhje, por çdo lloj zgjedhje në Shqipëri duhet të jenë zgjedhje të ndershme, të lira dhe demokratike, dhe natyrisht që angazhimi I vëzhguesve është një rol shumë I rëndësishëm, sepse qytetarët kanë të drejtë që jo vetëm votojnë, por edhe t'ju mbrohet vota atyre dhe t'ju vëzhgohet për të parë dhe për të parandaluar çdo lloj intimidimi të qytetarëve, për të deformuar votën e tyre dhe për të deorientuar votën e tyre. Ne dimë që Shqipëria vuan nga akuza shumë të forta që në Shqipëri vota blihet edhe shitet shumë kollaj. Kështu që shpresojmë që në këto zgjedhje mos ta shikojmë këtë lloj fenomeni të paktën ditën e nesërme. Megjithatë, nga eksperjenca që ne kemi si vëzhgues vendor, kemi parë që dita e zgjedhjeve natyrisht ka filluar që të rrjedhë normalisht dhe të jetë një ditë e qetë dhe një ditë normale, përveç ndonjë incidenti ose ndonjë mesazh jo shumë dashamirës që vjen nga forcat politike, por kjo ndodh sidomos kur fillon procesi I numrimit, se gjatë ditës që ka proces votimi nuk ka ndonjë incident të mundshëm ose ndonjë mundësi për të ashpërsuar tonet partive politike. Kam përshtypjen që këtë radhë të zgjedhje ishin aq shumë të shpejta sa që edhe formacionet ndërkombëtare, po qoftë edhe kombëtare, nuk e ka pas atë luksin dhe komoditetin që të jenë të shumë në numër, por ne kemi parë që ambasadat në Shqipëri kanë shprehur gatishmërinë e tyre, kanë çuar një numër të vëzhguesve brenda punonjësve të ambasadës, kështu që vetë ambasadorët besojnë do të jenë në teren për të parë nga afër. Natyrisht ka edhe element nga vëzhguesit vendor apo përfaqësues shoqërisë civile, të cilët do ta ndjekin në mënyrë vullnetare, ashtu sikundër është dhe organizata që unë përfaqësoj që nuk është se kemi ndonjë mbështetje shumë të madhe financiare për ta parë thellë procesin, por ndoshta për të krijuar atë perceptimin, njerëzit do të jenë aty, vëzhguesit do të jenë aty, dhe fjalën tonë do ta themi, ndoshta do komunikojmë dhe nesër nga terreni për të parë se çfarë do të ndodhë dhe si do të rrjedhë natyrshmëria e procesit, do preken standardet apo jo. Ju falenderoj që gjetët kohën të ishit sot në Oranews. Faleminderit edhe juve.